Se te kur s'flak shto ka qëm? E, më i bi kur qyrsja. Pse në më shkaki? Të notën që i ka e mes për muna me flejt. E di, në unë e di. U mërzit në Allah. Po me nëj, po me nëj. U bunën 10 vjetë, o i bi. Po shpet kanë shku moj nëmë. Pa në qelë dherën, as një njëri. I në mitë veç në tre. Po, i da unë e pedi që kërkosh në këpëna i qilë dira, po unë e po që ditë në edhe me qëta këshin të unë edhe me që akra dhe balak të unë. Hajde këta tjetë, po dhe qaj doja, së përna i qilë dira. Edhe doja u bu ku që s'nartë. Po vjen e bi, vjen blovi jemi, vjen që shnuk vjen të mutra, e që dira. Që s'u në që rana? O, doj, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, mesa maj mirë në botë. Valoj, mërë doj, mirë bove që erdhe, se nëma nuk është mirë dishka. Po, a? Valoj, qako? Që një 2-3 ditë nuk djazë vetë, për mërë zitët, po flenë shumë. Po, qamë e, po. Kanis më bo mara. Po, hajde, doj, mërë, hajde, mi bismila. Po, po. O, hajde, po, më dole. Mosu qo, mosu qo. Po, që shio, vlovja? E, mirë, që shjeti? A, i mirë. Mirë. E, mërë, vlov, bov, shajrë. Njeva që e konë smund. E erdha, s'pëllon të punë, me plasë s'pëllon, po njeva që e s'mund, e thash... Bof shajrë o vlo që dule. Po njeva... Unë gëzove vlo që e erdhe. Qa me bo? Jë mërzit vlovja. E di vloj, e di. Po... Që 10 vjetë o vlo o bonën, pa ma qilë dhirën kukush. Po... E di vloj... Edhe motra i ka metë në sytë, në vend shty vlovja. Po, mater, po. Misë që ti ki bolla të gojlet e tua, të kumbo vlo dhe në borë, ma bën hala. Po që që shmetën, s'po kena besa s'na borë me dalën do. E di, mater, shpirti po mdem kërpjur zhokë. Vlo, motra është e fort, ty s'bën me t'po të kojtë. Po, qa me po? Andej! Pun, këndej, ju... E di vlo, në bën halal vlo vje. Fola unë, isha, kret punët për i këqyri. I shalla, zoti madh, shë e bot mirë dhe për ju botër, se po plasje dhe unë, qka me bo? E di jo vlo, e di. Sa këm pas qef, shpia mu mush, fmi, ta shka me bo? Kemi me të keqa dhe ju edhe unë, po të është zoti, kemi mi kry këto punë me izën përëndis. Vlo, edhe që soj here, mu ishme ma kry motës një punë. Fol, motër, veç fol. Me shku, o vlo, me lypë besë. Se na i na metë edhe pa besë. S'po kina besë, as na borë me dollë, mame. Poj, motër, po. Ko me shku, me njëherë, veç që tash, ju mos u mërzitni, ju bi, me ngronë me pi, sa të mundi, që tash në qomë, shkoj, shok e ka beqa. Veç beqa mund me ma kry këtë punë mirë. Shko, vlo, bjerë të beqa. Ti, rrinë, me shëndet që shtu,
mos u mërzit se un brenda një dite dy ta bi gjevapin. Ky smet pi përëndis. Ti mos levit prej që tu i t'hiq, un me një herë për qohëm përshkoj. Mos kaj me sa des. Falimderit, oj shumë. Shu qika me shumë. Se doja kreti i përëndis. Se doja ne kina ka mu bo mirë me emën zotit. Motër, un për qohëm e ky smet pi përëndis ta bi gjevap. Inshallah, vlo, ma bën halal, vlo, vje. Hiç mos halal, vlo. Halal, se tu kena bu bo. Jo, hiç mos u mërzit motër se vlaj për motër. U dha mora, vlo. Marë paq, mirë meq. Pe për qëmë i dojë, do nga dhe këtë i hajt bi. U dha mora, dojë. E fola një krejt, ve kush dhe vetë. Marë paq. Dumët na që t'kemo dojtë. Këqyre nonën, mos u halite dhe ti. Jo, jo, zote mos e baftë, mos tani dojtë. U dha morë dojtë, mirën dë gjufshëm. Beq, oh, mirë buna që të pashë se jem njështë të ti me ardhë. Të unë? Të ti kom një punë kështu, po, mirë buna që dhe që të pashë. Hajrë koftë, unë isa diku unë, po sa shumë më rëndësi. Hajde, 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 bërën rëndër. Falemi të rëndër, hajde. Mirë, obiq, mirë. Nëmë, mirë, kështu. Se më bënë edhe më marakë. Qëfar punë e këpate, qëfar... Po, qa me thonë... Ti pedi... rastin e një pitem. Po, edhi, edhi. E besa... u bënë do vjetë. E... kjo gjendje kështu së mundën me shku shumë... gatë. Ja, shumë zgjatë. Kjo... te i përubo. E, azbes s'po japin. Jo, a? Jo. Bile, bile, e bona laf me motër, marth me thirë, se e ki i farë shoku. E thash, bile, bes m'ju dhonë. Po mirë, bëllë, i shkonë, po që shike menu e këtë punë? Po qa me thonë obeq unë edhe me motër me nip e bisedum këtë muhabet, po ishkon mirë bile me shku ti, se ti son hera parë që ndrejt qëto punë, që besa u konë mirë na me shku diri të aj e me shoshit këtë muhabet. Qa thu ti? Nuk e kje keq. Nuk hupim kohë hiq, edhe unë e kam shoshit në kryë këtë punë. Edhe... nashtaj nuk është bënë me shku tash me njerë. Jo që besa, veç jemi vënuë, veç përshkëm me njerë. E po, hiq më su pa. Hajde përshkëm. Thank you.
Eh, moretinire. Veç i ka rënë sensi e të bo. Shka me bo, e gru? Qysh shka me bo? Halku po flasin. Ti e den ku më dhem. Fol, dire, mëse qitru, dhe. Shka me fol. Ti e den ku e kam në dhimë të ta. Edhe mu më dhem zemre, qysh dhem edhe ty. Shka me bo, si pas teje? Qysh shka me bo? Halku po flasin. Djali jonë han 10-10 vjetë, e djali ty në është gjallë. Ani, a me marë haks? A që me bo? E që shpozuaj nën, me dojnë baba mi vra ata, e ata me nga kësynive, e ta një nga ku po mesëm, me nga im qe djerën e shpis. Po pse mës me vra? Djali jonë po han 10! Bob, nën, po mduke që një zon. Që këqyre që ke? Që e bo me njëherë. O, Hasano! Hasano! O, hajde, hajde! Mise u ka pru... Aje, sajdo, bur! Po, po, mise u ka pru zoti. Mirë se gjetëm, o Hasan. Mirë se keni ardhë. Po që shje e burë? Mirë, mirë. Që shjom fëmijët e... Mirë, mirë. Veta po pënojshë a... Ka pak, ka pak. Bosh i dare. Ka pak, tonë. Ju e një mirë. Mirë. Ka shpia. Mirë. Ju vetë. Hajde, po kalonë që shtu. Shqy. Ju e një mirë. Mirë, o Hasan. Ka shpia ratë. Po jemi. Veta po mundosh. Po, po. Hasan, shka mirë ju qitik. Aje... Përgatit për dimën, a hiqa. Po, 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 po. A ke boza hire, a. Po, po, tonat ka pa. Tonat. Shqyqyr, shqyqyr. Shqyqyr bosh, të dhe. Ju, a jeni përgatit iq? Po, me tonën jemi përgatit, po tash qka tjef e zoti, mo. Po, po, qka kire më bon, tash. Hasan. Hajde, fol. Un, bashk me Islamin, kemi ardh, me të bërë i gjahë, për qatë problem. E di, që sështë e letë, po u bo shumë gatë. Si burët, kamarë, në si të maki e hatrin, unë një besë duhe për e ti. Mirë që keni ardhë, mirë se ju ka pru zoti, që 10 vjetë nuk ka ardhë kërkush me marë besë, me lypë besë. Pësë është kolaj, o Hasan? Po, po... Unë shumë me zamet e ku marë këtë udhë. Se e di që së është kolaj. Po... E ku mba me mendë që ma kije një trohatrin, edhe erdha se e ku më takue Nurien. Qysh ishin bo ata, Hasan, gjyna prej Zotit. Po. Masi ta kom hatri, nuk për t'lion pa kur gja. Dy dit në muj, mundet me dal me punu, a me shku naj kund. Ditën e part mujt, edhe 5 dit, pare se mu kry muj. Halal të bëvë Zotit. Kofë faqe ma mirë se dy ditë se hiq. Po. Po shkoj unë me njëherë. Na e pizë. Pizëm po. Ti kalzoj Nurijës. Trego. Ta gëzoj se shumë keqe. Izëm. Izëm po. Hasan, kush ke majerët? Kush ke nata bura? Ke beqa edhe doje në bis. E qka, qka dashte nata? Lypën bes. E ja u dhash dy dit muj besën me dal djali. Qysh brez për ju vjen marrë me lypë bes? Grue, këshyri ti punë të tua e lema mu këtë punë.
Pun burave mos u përzi. Ane, të njëri, ane. Të den, të grahe. To bonën. Po që është në roke kjo bele, pa pikë faj. Edhe vlabi u bonën tri tek, ashtë një gjevat nuk në prume. Oj, motër! Oh, hajde vla, mirë se jelë! Erda, po, erda veti dyti sot. Oh, hajde beqë! Me beqat? Lo, më njërë dhe. Po, po. Beq, qëshi, a më ndulle. Nel beq, nel beq, një pjarë. A nërës. Po, a më ndullë. Po, po. Qësh ka vjetë rrugës? Po, hajde mas i pleqët. Ka gjani cupe mave. Po. Beq të qëshi. Mirë. Me familje, me familje. Mirë këtë ratë. Shëqërë. Falë zotit, mirë jemi. Ju, qësh pjo shkonë puna tash? Po qysh ka më na shko... Pe di që jeni një bela e në halë, po... Qysh ka më na shko, bitë, po bo 90 vjetë, pa ku dzu me dalë as në borë. Djali, u më nejke, pu nejke ka pak. Bilem që të haqë, i ekshëm. E tash po më dhimët vlabi jemë. Bolli ka gojdet e veta, eftë familjes vetë, tash ju ka bo dhe mutra. Taksirat, po, po, botër... Mos e baj dert për mu. Ja, po që shia, vla. Un, e lodha dhe beqam. Ma bën halal dhe beq, vla. Ishim kat me kat. Ishim atje, e beqa ti kalzon kët punat. Po, po, kem. Ha, beq, qa ke, qa pat, vla. Kem te Hasani. Qa thane? Edhe, s'ke qa që lejt kjo pun, po, i bon të lafe. Edhe pak diçka kemi nxjerë. Kemi nxjerë ja dy ditë pilen muj, me i pas ju në vest lira, me mujt me... Po faleminderit, o vlla. Me nderë kofshi. Kofshi nderum gjithmonë. Nuk jam kushet di se sa, po... Po... Dy ditë prap janë ma mirë se hiq. Po dy ditë në besë me pas... Pak të mbëllim dalë me nashtë të punojnë anese. Po i na metë këto si kur më burë. As na burë s'po këtëzojnë a me dalë e kanë bërë pak si në... Qysh me të thonë, një ditë e kini në fillim të mujtë. Një ditë, qeter, 5 ditë para se me përfundu mujtë, edhe ajo është. Hajri kohë të bitë, faleminderit shumë. Shalla ta këthejna për të mirë, o vlo. U mundova ma shumë. Motër. Po, vla. Besa, bes. Ditën e parë, në fillim të mujt, e ditën e dytë, 5 ditë para mbarimit mujt. Besa, bes. Besën e kjo, vla. Faleminderit për juve, e Zoti ju shpërbleft. Ma mirë 2 ditë në mujt, sa asë 1 ditë heqë. Zoti, ja dha shnetin. Nuk do të rrim me qekaq. Na prap ta shikimi hi kësaj pune, do të mundona me mishë me shpirt, me krye që është duhet me dalë faqe bardhë, se e keqja sjell të keqen matë matë. Faleminderit, o beq. E mufsh na mja lidh kryet, ne shumë i lutemi i të madhit, Zot. Faleminderit, o beq. Zoti që përblekt. Izëm, motër... Kja që s'ka një gotu? Jo, motër, që të herë, se beqa ka punë, besa dhe une, kogja do rrugë duzme. Iza, prej zotit të vla, e bof shihaj. E që më kini njësus. Ju më së mërzitni. Jo që për ju për cili.
Hajde, bura, hajde. Që shi asa? Mirë, ju? A je burri po? Si u gjetëm asa. Pojnë. Oh, falim në lepër. Që shi asa? Mirë, mirë beqë. A e lodha ke vita? Ka pak tonat. Me halë, me derte? Mirë, mirë, që shi zotin. Ju a e një mirë? Mirë. Që shpo kaloni? Mirë, mirë. Që që? Si pleqët? Po, që a kime? Ju e një mirë? Mirë, Hasan. Ka shpia ratë? Mirë jemi. Ju vetë? Po, po. Ju mirë? Mirë, mirë, shqyqë, zëtë. Qofshi mirë gjithmonë, inshallah. Njefsha mirë për ju. Amin, me gjithë. E, ti bi fjallët edhe të motërës teme, të bënë selom shumë me nërë kofsh. Faleminderit, faleminderit. Kem të nërije, edhe bëmë mua bitë, për një me, shumë, shumë, shumë t'ka bot fala e t'ka falenderue që e ke lirue bile pak. Po, ditët po ecin. Une pra perdha me t'mërzit se gatë shkon qështu. Edhe kjo nuk është gjo asa. Po. Dy ditë në muj dalish ikin shpej si janë gjasën bëne zemrë ngur bëne një përni ma pa qatën beq ta kom hatrin pe di ku pe qet po quhe bur ta fali gjakin se son shkollaj edhe për ata e, Hasan, edhe për njëve e kof shpa që bardh e kam di që nuk jemi mëri prap që ashtu fal koft Faleminderit e Zoti ju rofë. Faqe bath. Amin. Zoti trujt. Amin. Islam. Në gjithë juve. Kjo është punë shumë e madhe. Zoti e në rofë gjithmonë. Bile Hasan. A tiki me njëherë. Jo. A tiki të gëzoj atë plak. Ullu se kom edhe një farë punë. Du me bon laf me ju. Hajde, hajrë kuft, Hasan. Hajde. Ullu. Islam, ullu. Hasano. Po. Ke kalzu burdit, bove. Shna ke këzu kredve. Zotit që përbleft me të mirat e dynjohës, ishala. Alimne. Na, ishala, Zotit, djep shëndet e jetë gjatë. E me kretë familje, ishala. Ishala kretë i këzonë, Zotit. Ishala kretë i këzonë, Zotit. Hajt koft. Po kom qef, mi adhon qikën për djallin e Nuris. Mu mi qasu ma tepër e mi au nal lafët e kojshive. E, Hasan, për atë zot që përna këqyr tash, e kom di që e burri rënd, burri ndershëm, burri fort, po jo dhe që kaq, ti përni me kënge burri. Po. Që bënja për hajt? Dajës. Je u kofë faqe bathë, mu. Për herë ju koftë. Hajë pash, për herë koftë edhe juve. Shalla të shikohen. Inshalla. Për herë bitë. Hajë koftë. Hasan, me këndëru shumë. Beqo. Me këndimu shumë. Zotin trujtë dhe ty. Mik. Izëm. Izëm paqit. Ta këzoj botra në. Izëm paqit. Na erdhëm. Mirë se erdhë, po bje qyshi. Nëri e qyshi, e mirë. Vla, qysht ka? Mirë, mirë. Hajde, pujrëm. Ta shta kemi cësu derën edhe po vim ma shpesh. Po, në gëzona vla, kur të mbeni. Kur s'ka më safirës më ma qelë derën, kur kush po mërzit në. Po, qyshi e? Mirë, vla. Shneti apo të ngonë? Ta shma mirë, vasi në lanën që ato dy ditë besë, janisëm ka pak me dollë e që besa në mu kanë qelë sytë. Ma mirë jam. Motër. Në s'kemi nejtë, që sa erdhëm pi atje? Hajde hajri kuftë, hajde vetë. Kemë të Hasanin kemë. Po, që thanë në obitë? Unë
atë të dhash një fjallë që s'komunale. Faleminderit, o beq. Jemi takuë shpesh me ta. Po, Holiv, qysh i erë, qysh pi vjena. E lypëm edhe të një ditë ma shumë. Ali, faleminderit, hajrë bosh. Edhe e patë hatrin, jeni të falët komplet. Qysh, beq, nuk po të kuptaje. Jeni të lirë. Komplet, a? Komplet, jeni të lirë. O, vlau, vjem. Faleminderit, shumë. Që ma gëzove shpijen, vlau, faleminderit. Faleminderit shumë, më keni gëzu. A gëzove shumë. Gëzimat ma, ku do me qua vlasët në djallin punan, e nuk ma ka dojlën vlavin. Po i qysh ka më ku në beq, sa ja nisi që ato dytë dit që i patën bez, dull punaj ka pak. Beke ka do buk sa për me mbru dhe mil, e me shti do buk me hongër. E më gëzove shumë, o vlasë, zotit gëzove. U gëzove shumë. Daj ma u gëzove. Amin e shala, vlo, bash me familje e me fare me fis. E për djalin, jemi menu edhe për këtë punë. Hajde, hajri kuft. Hasani. Po? Jo vetë që ja u ka falë gjakin. Po edhe vajzën e ti për kruën. Do t'ja i për djalit tonë. Do më thonë keni mu bon miq. Hasani? Hasani, shumë mirë për më mërvesh. Djo, qikën? Ta ka falë gjakin. E mura vesh. Edhe jeni bon miq, edhe vajzën për djallin. Hajde, hajri kovë dy gzirin, për hajrë ojnë, hajrë faqë o blo. Për hajrë mi shalla, për shigur. Faleminderit o beq. Beq. Shumë faleminderit. Zotit truj ty, kur të keqe mos pas shnderë. Faleminderit. Ma gëzove mutëm. Amin, amin. Me familje kretë. E i shalla, i shalla. Tashe të tje ma, s'ka me pas probleme. Inshallah, abe, të mboja. Inshallah, kjo miqësi, kam ju zgat shumë. Amin, inshallah, amin derit. Sinon, kontrolloj pak ma shumë shpijin. Beq, zotit që përblipt. Amin. Që ma qele dera, edhe ty jo vla, zotit dha shnet, e ta këtheft motra për t'mire. Amin, inshallah, motër na duhet me shku, kemi ja, edhe të bu. Ja, motra ka po mil, e ku mbo do buk. E du mja pru pa më të buke djatë me. Jo, motër, veç fli, kur të bësh kemi me arë. Je, me gjithë shë. Fli. Izëm në jetë. Pismet, pizotit. Po, inshallah djali punon e fli në hafë. Fli vje dhe unë. Po. Je i mirë se ardhën o beq, je i mirë kishë mjës tu. Falimin dire që mi zapri zotit. E që më kini gëzu zotit ju gëzuft. Hajde vlo.